Ardit prej ditësh po përgatitesh për një aktivitet e rëndësishëm, i cili do të zhvillohet ditën e diel. Si është forma juaj fizike në praktikë kësaj ndeshje, tepër të rëndësishme për ju? Forma është shumë mirë, jam stërvitur shumë fort, po bëj 2-3 seanca në ditë me profesorin ton Kikrin. Gjithashtu kam gjetur edhe kundërshtarin që është Gjergjan, është Kivica Golafshish, i boksier shumë i fort, ka ambizet ndeshjen boksin profesionist, i boksier luftarak që të fton duel. I kam bërë strategjit me profesorin dhe gjithçka do shfaqet ditën e diel në ring. Di që ka shumë interes për këtë ndeshje, janë shitur edhe bileta dhe atmosferë, pritet të jetë një spektakël i vërtet edhe ndeshje të vërteta boksi, që është e rëndësishme duan thënë, sepse shpesh ne jemi zhgënjur nga ndeshjet e boksit. Çfarë bën kaq të veçantë kompeticion? Ky kompeticion, ky event që do bëhet, është një event që nuk është ka vetëm boks, po ka edhe humor, ka këngëtar që do ketë ndërthurje shumë të bukur mes boksit, muzikës dhe humorit. Aty do marrin pjesë boksier mjaft mirë, është një ndër to është edhe një boksier shumë i njohur që kanë poshtur Tysonin, Danny William, që do boksoj me boksierin shqiptar që duhet t'i përmend, janë dy boksier tjetër shqiptar që do përfaqësojnë Shqipërinë atë natë, është Nelson Hysa që do përballet me Danny William, është edhe gjithashtu boksieri më i mirë që ka më shumë arritje në sportin e boksit, është Alban Beqiri që ka dalë i treti në kampionatin botëror. Janë vërtet disa ndeshje shumë të bukura, do ketë edhe ndeshje me boksier anglez që do vinë nga Anglia, do vinë nga Gjermania, është një eveniment që s'duhet humbur, edhe ju bëj thirrje gjithë qytetarëve dorsak që të ndodhen atë natë për në mbështetur, për të në suportuar gjithë. Duke më ndalur pak tek forma juaj personale, ti garon në peshën leta themi, ke pasur 10 ndeshje deri tani në boksin profesionist, 9 fitore, një humbje, kush janë objektivat të tua që ti mbyllësit dhe me ndonë? Kjo është ndeshje ime 11 që të po bëjnë boksin profesionist, objektivat e mija janë të qarta, duat që ta ngjitem sa më shumë në ringjet akoma më të mëdhaj dhe botërore, pse jo për të përballu për një titull të vërtet bote, që është që janë boksierat e mëdhej, që është një ndër tonë peshën time, që unë do garojnë peshën 57 kg, është një boksier meksikan, që është i parë në botë, edhe pse jo për mos të përballu në ato, duke rritur avash-avash edhe nivelin tim edhe të shkuar për të përballu për një titull të vërtet bota. Sa e vërtet është që të përballesh me një titull të vërtet bota, po flasim për kategorinë niveli më i lartë i boksit? Ai është niveli vërtet shumë i lartë, duhet një servitje shumë e madhe, një regjim, dieta ushqimore, një mbështetje akoma më e madhe edhe nga bashkit, nga sponsorat, është në vërtet se duhet një regjim shumë i madhë edhe duhet gëgja punë për të shkuar atje, po nuk pati mbështetje nga sponsor, nga donator, nga bashkia, është pak e vështirë që të shkosh dherë në ato nivele, sepse i sportis do shumë dieta ushqimore, regjimi që në Shqipëri për të thonë atë që është e vërtet, nuk është se i kanë gjithë të sakta, të themi atë që ka është. Nuk është se sportistët i marrin dieta ushqimore si që duhet, janë pak të nënvlerësume, të nënglizhume këto gjëra. Kjo është e vërtetë në fakt, me gjithë atë që të shkosh në nivellet larta, duhet shumë stërvitje, shumë përgatitje, pa tjetër dhe fati është pjesë e rrugëtimit, por gjithashtu një element që është shumë i rëndësishëm dhe duhet ta themi është fakti që duhet ketë edhe shumë kualitet edhe boksier profesionist arrin atë pikurim pas 30-lave. Jeni ende i ri pavarësisht sukseseve që keni pas. Po, ajo nuk është të thonë, sepse sportis të mos boksi është fat, është e papritur. Ke edhe boksier që janë akoma më të mëdhej një ndërto që është Vasili Lomachenko, që është një nga idhullit e mi, është boksier Ukrajinës. Humbi, se çdo sportis ka humbi nga një boksier meksikan që është 23 vjeç, që është i doli kampion bota, ajo nuk është të thonë, thjesht duhet një vullnet shumë e madhë, servitje shumë e madhe, regjim, si që thash edhe më parë, duhet shumë servitje, që ose ti beson vetën tata, që doja arrish gjithka, edhe nuk ka lidhje mosha besojt, normal që pjekuria fillon basi 28, 29, 30, po në që ose ti ke vullnetin e dur, edhe servitjen e dur, ti arrin gjithka. Çdo sportist ka atë taktikën e vetë, teknikën, po kush është arma jote më e fortë? Në boksin tim,
jam më tepër boksier që lëviz në ring, nuk jam boksier nokauti, jam më tepër të lëvizjet, goditjet e shpejta, por me kalimin e kohës, duke bërë sa më shumë deshe, sa më shumë eksperiencë, fillon edhe rritet edhe niveli, forca e goditjes, duke filluar duke korrigjuar ato gabime që çdo sportist i ka, që unë për shembull nuk e kam forcën aty ku duhet, në goditje, po përmirsoj tani po merrem vetëm me përgatitje fizike forcë, që po bëj vetëm goditje të forta që të na dalin në ring. Por nokaut, asnjë sportist nuk shon për ta mposhtur një boksero ndaj këtë me nokaut. Nokauti vjen rastësisht në kohën e dur, momentin e dur kur ti e kërk, kur ti e gjen atë. Nuk është se do hypësh lart në ringun me i grush do e hedh këtë nokaut, ose edhe ai është stërvitur për atë gjë, edhe është pak e vështirë, nokauti del rastësisht.